A zjatë më shumë apo më pak si ko? Me flak? Jo, nuk zjatë shumë. Jo, krasuar për shumë me prerjen me gërshër? Nuk zjatë shumë kjo me flak. Ani ti do e bësh me çakmak, ëh? Atëherë do t'i djek flokët, që t'i bëjmë dhe shkurtimin. Unë po dalë këtej për vete. Mershme. E frikshme ju duket, a? E diçar, ajde të them një gjë. Në situatë tjetër, e diçar do thosha, po vjen era lesh i djegur. Po, nuk di duhet ta përmbaj pak vetën, me që jemi në një berberhane të improvizuar këtu sot në ftesë në 5.